Si o ti vlerësonit politikanët ta në tasaj periudën dhe nëse do të bënim një krasime me këta sot? Shiko, uh, politikanët ta në tasaj periudën kanë qenë politikanë më të shkolluar se këta tanët që janë sot, sepse kanë qenë shkolluar dhe pjesë kanë qenë pjesë e administratave të më dha, uh, si që kanë qenë për andërri Osmane, pa. një pjesë kanë qenë shkolluar dhe shkollat njëra tasaj kohë. Uh, Kështu që nuk ka nivelli i politikanëve sot me nivellin e politikanëve të asaj kohë, është shumë i ullët, sepse ne kemi politikanë Shqipëri që vinë nga iqi, bën ministra, bën deputet, mm -hmm. por që në atë kohë nuk ka pasur, kam pasi kontribut intelektual, pra janë njërës që kam pasi kontribut politik, uh, sigurisht ka mangësi, sepse Shqiptarët e kam pasi këtë ndarjen me parti shumë të zhvilluar, mm -hmm. dhe ndoshta ndasit politike dhe shpesh për shumë ndasit fetare të fryre nga jashtë i kam fut në përqare të sa gjëra, po sidomos ndarësit politiken të kështarët kanë qënë dhe atërë shumë të mdaja. Mm -hmm. Dhe kjo kanë dikuar në mos unifikimin e faktorit shqiptare dhe në mos atë situash në një bërësit të stabilitetit të, të Shqipërisë. Kështu që edhe sot e kësaj ditë Shqipëria është në një situatë dhe një pozitë geografike të tjilë që do të kuptoj nuk ka ndryshuar si para një qënë vjetës është përsëri situata në prizmin e rethanave, sepse aja pozitë geografike ke, ata njërës në pëdhe në, në prizmin ato shtete ke, por ka ndryshuar vetëm politikanët njërzit janë të tjerë, por interesat të shteteve janë po të njëtatë.